E në fakt do të flasim në këto momente për psikologji, do të fokusohemi në një tematikë të shumë debatuar në fakt edhe të gjithëve na intereson, sidomos ata të cilët kanë fëmijë dhe i kanë atë moshën, po themi para adoleshencë dhe adoleshencë, po jo vetëm. Do të flasim për konsumimin e pijeve alkolike në moshën 18 vjeç dhe drograve, por nuk do ta lëmë kaq sepse personi që un kam në studio është një personalitet i nderuar i fushës psikologjisë, Ariana Muçaj, mirëmëngjes, mirë se erdhët dhe faleminderit. Si shikoni këtë faktin që gjithmonë më shumë po dëgjojmë raste që të rinj, shumë të rinj, në moshën 18 vjeç, kthehen në konsumues, po themi të rregull të alkoolit edhe të drograve. E kjo është, për kjo është po e vërtet, jo, jo, kjo është e vërtet, ne kemi parë edhe pasojat që lë dhe kërkesa që kanë edhe prindrit kundrejt rolit ton si psikolog për t'ju dhënë ndihmën e tyre ndaj fëmijëve të cilët pak a shumë kanë filluar që të bëhen përdorues të alkoolit, por jo vetëm, duke përfshirë edhe lëndët narkotike. Mos harrojmë që ne jemi një shoqëri e cila kemi kaluar dhe vazhdojmë të kalojmë një tranzicion shumë të fuqishëm do të thosha. Ne jemi ende në tranzicion, kam përshtypjen. Shiko, tranzicion e përdorim ne shpesh, po jo se vazhdojmë të jemi në tranzicion. Kjo është ideja që ne kemi krijuar për efekt të problemeve që hasim si shoqëri dhe që nuk po i gjejmë një rrugë zgjidhje. Dhe për aq kohë që nuk shohim dritë në fund të tunelit, çdo gjë na duket gjithmonë bardhëzi, nuk shohim ngjyra. Po në rastin konkret unë do të thosha që kontakti që fëmijët kanë me lëndët e alkoolit, është kontakti i parë vjen në familje. Sepse gjithmonë krijohet imazhi që fëmia mund ta gjejë shumë lehtë atë nëpër lokalet ku ulet me shokët, me shoqërinë ose me daljet që bën në orët e vona të natës, por kontakti i parë është gjithmonë në familje. Aty fëmia merr edhe, si thua, atë indicien e parë për ta provuar kurioziteti, sepse ne e dim që në familjet tona, në të gjitha familjet shqiptare do të thosha, traditë është që rastja që ne i bëjmë mikut dhe ajo që rase është me një gotë raki e cila sidomos përfaqëson gjinin mashkullore. Dhe ti identifikon veten, ne gjithmonë në djemve u themi që ti je i zoti i shtëpisë, ti do jesh trashëguesi, pra ti ke mundësinë që të bësh ose të ndjekësh atë që ne i themi pasardhësi babait. Dhe në një farë mënyrë fëmia kontaktin e parë e gjen pikërisht në familje, sepse në familje merr edhe si thuaç atë mbështetjen e parë. Gjithmonë ka një formë mbështetje edhe kur duam t'ia servirim. Ne bëjmë gjithmonë në këto tavolina, tryezat familjare që bëjmë për evente të ndryshme dhe në shumicën e raste fëmia është kurioz dhe fillon dhe kërkon. Mirë po prindi me të qeshur i thotë, ha, provoje një çik. Pra, provoje si është vera. Nuk duhet ta bëj këtë gjë prindi? Po, nuk duhet për vetë faktin, sepse duke i thënë provoje në qikë si është vera. E nxit për të shkuar drejt saj. Provoje në qikë si është bira. Pra që duke menduar që fëmia është duke bërë zgjedhjen më të mirë të mundshme në prani të prindit. Pra duke menduar që duke qenë unë dhe duke ja serviruar unë, ai nuk ka mundësi që ta gjejë diku tjetër alkoolin. Mirë po mos harrojmë që eventi familjar mbaron në atë moment. Ju kuptoj. Fëmia ka kontakt jo vetëm me familjen, ka kontakt me mjedisin tjetër që mund të jetë pjesa e shoqërisë, pjesa e shkollës, bashkëmoshatarëve dhe në një moment të caktuar bisedat që bëjnë me njëri tjetrin mund të jenë edhe rreth alkoolit dhe njëri që e ka provuar thotë, "Ah, unë e provova dhe nuk më gjeti, nuk më ndodhi asnjë gjë." Më lind pyetja. Po. Si një prind që e ka bërë këtë gabim, që i ka dhënë për ta provuar, provoj pak birën edhe verën si është. E pranoj. Në momentin që unë ja ndaloj fëmijës, apo kushdo prind tjetër i thotë që jo, kjo nuk është për ty dhe nuk e për ta provuar, a mos ndoshta janë nxit më shumë kureshtin që të dalë jashtë dhe ta provoj? Kjo është, shiko, unë zura një aspekt. Jo, unë zura një aspekt. Ku ti i thua fëmijës që provoje në prezencën time dhe ti mendojnë që fëmija nuk do të provoje atë diku tjetër. Por në momentin që ne janë ndalojmë, është si puna saj themineve kur janë fëmi të vegjel që i themi, mos e vërë dorën aty. Ati e shkon dhe dhe fëmija shkon sepse kurioziteti gjithmonë nga ana e fëmijës është shumë i madhë. Dhe në përmjet kurioziteti fëmija mëson. Dhe në momentin që ne janë ndalojmë reptësish për të bërë diçka, pa tjetër që ai ka kontakt jo vetëm me veten e vet, me aspektin familjar, po ka kontakt edhe me rrethin shoqëror. Dhe ndonjëherë ai ndihet si thuash i ndrydhur në atë gjë që familja nuk e ka lejuar. Dhe në moment kur shoqëria e vënë në pozitë, është patjetër i prirur për ta provuar. Dhe në vend që ta provoj thjesht për të provuar se çfarë shije ka, çfarë arome, më njëherë shikon që
kjo pozitë shtyn të pijëm jo një glëng, po mund kaloj një gotë, e cila për një fëmijë varet nga mosha aktuale në të cilën është, mund të jetë shumë ngarkesë alkolike në gjak, gjë e cila mund sjellë dhe ato shqetësimet që janë të dukshme në momentin që ne konsumojmë alkol. Pra, i kemi të dy elementët, kemi dhe elementin familjar kur familja ja servir në një farë mënyre, por kemi dhe elementin tjetër si faktor kyç që ndikon pjesa e shoqërisë e cila e vendos fëmijën në një pozitë përballë kundrejt asaj që ne i themi të qëndruarit emocionalisht me bashkëmoshatarët, të ndihesh rehat, që dashur pa dashur ai është i detyruar ta provojë atë. Mirë po, a e bën kjo të varur nga alkooli? Se kjo është një tjetër koncept. Me një të provuar nuk mund të jesh kur i varur nga alkooli. Pra gjithkush nga ne mund të provojë si është në shije, për të parë çfarë arome ka, mirë po asnjëri nga ne nuk mundet. Pse? Ne jemi madhor dhe pak a shumë i dimë edhe efektet anësore që ka alkooli. Po kur flasim për moshat e fëmijëve dhe kur flasim për adoleshentët, duhet kuptojmë edhe moshën në cilën ata ndodhen. Është një periudhë e cila për të gjithë kuptohet dhe shikohet që ka ndryshime shumë të dukshme. Ato ndryshimet që ne i themi fizike që janë të dallueshme për secilin prej nesh, por ka edhe ndryshime hormonale të brendshme emocionale, gjendje të luhatshme emocionale, që fëmia jo gjithmonë është në gjendje të përballojë situatën në të cilën ndodhet. Dhe në shumicën e rasteve kjo është edhe ajo, do të thosha unë, pika e dobët që këto fëmijë fillojnë konsumimin e alkoolit, po ndonjëherë edhe varësinë, sepse kalojnë nga pjesa e alkoolit, kalojnë edhe tek përdorimi i lëndëve narkotike. Ka një, po themi një çelës që prindi mund ta kuptoj nëse fëmia ka filluar të konsumojë, nuk po themi cigare sepse ndoshta për shkak të erës edhe aromës, kjo mund të jetë gjithsesi më e dalueshme, po edhe alkooli, edhe alkooli patjetër që ka aromë. Edhe konsumimi i lëndëve narkotike. Ka një mënyrë ose çfarë këshillojnë psikologët, si duhet ta kuptojnë që fëmia e tyre ka marrë një rrugë jo të duhur? Është shumë e thjeshtë, thosha, sepse gjithmonë mendohet sikur profesionisti është ai që të tregon nëse fëmia është përdorues apo jo, po nëse ti je prind, ti bashkëvepron me fëmijën tënd. Gjithkohës je në komunikim. Ti di dhe njeh reagimet e fëmijës tënd. Pra në çdo moment ti e shikon nëse ai është i gëzuar, nëse është i shqetësuar, nëse është i mërzitur. Pra ti si prind me një herë e kupton që ka diçka që nuk shkon. Për shembull kur janë të vegjël që shkojnë në kopësht, edhe kur nuk kanë arritur për shembull që të flasin dhe tregojnë me fjalët e duhura se çfarë ka ndodhur gjatë ditës, nëse është i mërzitur, ai me një herë reflekton me mënyrën e të sjellurit. E njëjta gjë ndodh edhe me pjesën e adoleshentëve. Bëhet një adoleshent i cili ka një sjellje tjetër nga ajo e zakonshmja që ai gjatë gjithë kohës reflekton. Gjithashtu janë disa dukuri që ne i shikojmë më një herë në pjesën e fytyrës të paraqiten, skuqje e syve, probleme me gjumin, probleme me ushqimin, me pjesën e oreksit. Pra, dhe ti si prind e kupton që o ka diçka që nuk shkon me shëndetin, me pjesën e të qenurit shëndetshëm, është ftohur, ka diçka sezon grip prashkurimi, por ti e kupton më një herë sepse me një çaj ne dim që këto gjëra dhe me një vizitë e mjeku këto gjëra kalojnë më lehtë. Por kur e shikon që këto modele sjelljesh janë në një kohë periudhë kohe më të ekspozuara, më të dukshme dhe periudha kohore është e gjatë, atëherë prindi duhet filloj të shqetësohet, të kuptojë që është thjesht përdorim i një pije, një gote alkolike, apo ka dhe diçka tjetër pas saj, prafshije diçka tjetër, sepse kur flasim për përdorimin e lëndëve narkotike dhe hashashi që është pjesa që adoleshentët e kanë pothuajse edhe në kontakt më të shpesht, pa tjetër që ka transformim dhe është ndryshimi sjelljes. Pra ti me njëherë si prind e shikon çfarë ndryshimi ka. Po nëse je një prind i cili ti nuk kalon shumë kohë me fëmijën tënd, je një prind që i ke përkushtuar totalisht kohën karrierës tënde, pra ti po thuaj se je inexistent, dhe kjo neglizhencë e jotja ndonjëherë e shtyn fëmijën pikërisht drejt këtyre fenomeneve thjesht që ai të tërheqë vëmendjen tënde, sepse shumica e prindërve thon ku gabova. Po ky është gabimi numër 1, sepse kur janë adoleshent kanë nevojë për mbështetje, thash ndryshimet e mëdha që janë të brendshme në organizëm tek fëmia, ndryshimet hormonale dhe ne dim e shohim që adoleshenti preket shpejt, qan më një herë, shikojmë që ka një ndryshim të humorit të më një herë shon, pra kur është duke qarë më një herë duke qesh.
ndryshur. Atyre, pa tjetër që ka nevojën e pranisë një njeriu të besuar, dhe më i besuar se prindi, nuk ka. Shoku vërtet është një rol i rëndësishëm në jetën e adoleshentit. Por prindi është ai që jep informacionin e sakt, informacionin e duhur. Po qoftë edhe kur ke dëshirë që të konsumosh një gotë, po patjetër që prindi mund të jetë pjesë, sepse gjithmonë dëgjoj prindër që thonë, unë jam si shok me fëmijën tim. Ti nuk mund të jesh shok, ti je prindi. Pra, nëse jeni ulur të dy dhe i thua që po mirë, po pim të dy nga një teke, ne dim që ligji thotë deri 18 vjeç alkoli ndalohet. Pra ti si prind nuk mund t'ia servirësh këtë gjë. Ti mund t'i flasësh për anët nëse kanë pozitive, t'ia tregojmë ato cilat janë, por do t'i flasim patjetër për anët negative, sepse nuk mund t'i themi vetëm çdo gjë negative çfarë ka për shembull për alkolin. Do t'i themi që të bën mirë për zemrën se gjyshja e pika. Atëherë pse kjo gjyshja e pi dhe gjyshja duhet ta pi dhe unë jo? Por do t'i themi që nëse mjeku ja ka rekomanduar dhe pas ka një efekt pozitiv dhe ndikon për mirë, atëherë gjyshes i lejohet edhe ti në një moshë të caktuar, nëse do ta kesh të nevojshme, mund ta konsumosh. Ne e dim që në sasi të caktuar, ato që janë të lejueshme, ne mund ta konsumojmë. Por ne jemi në moshë madhore dhe në momentin që e kalojmë atë nivelin e duhur të konsumimit të alkoolit, dim ta kontrollojmë. Jo, nuk kontrollojemi kollaj, sepse po të shikosh, fillojmë dhe reagojmë ndryshe. Pra me njëherë, shoqëria që është përreth njerëzit që janë përreth nesh, me njëherë e kuptojmë që ne kemi filluar dhe kemi konsumuar me limitin e duhur, fillojmë të sillemi ndryshe. Pra, si të thuash, nuk jemi në gjendje të kemi përqendrimin e duhur siç e kemi kur jemi normal, pra që nuk kemi konsumuar alkol. Pastaj duhet flasim edhe për efektet negative. Ne dim që adoleshentët kanë mbrëmjen e maturës. Në mbrëmjen e maturës ata arrin moshën madhore 18 dhe ai mendon që tashmë është i rritur, por mendoni a ka një limit ose një kufi që ti i thua fëmijë dhe i rritur. Pra nëse do të ishte kjo prirje kaq me thik dhe ne të bëheshim kaq të përgjegjshëm për veprimet tona, do të ishte shumë mirë, do thosha. Por ne dim që kemi një adoleshencë e cila vazhdon përtej moshës 18 vjeç. Kështu që ende nuk e ka marrë përgjegjësinë siç duhet, ende nuk është i përgjegjshëm për veprimet e veta dhe pastaj kemi dhe ato aksidente të cilat ndonjëherë janë fatale me humbje jete dhe kemi pasur raste të shumta, sidomos në mbrëmjet e maturës që fëmijët kryejnë. Atëherë prindi duhet të jetë shumë herë më i kujdesshëm ndaj fëmisë. Pra të di që gjatë kohës që ky fëmijë rritet dhe bëhet 18 vjeç, nuk mbetet dita e fundit e të qenurit 18 që ne t'i flasim për alkolin, por duhet gradualisht, edhe kur jemi në tavolinë duke konsumuar vetë një gotë alkol, por edhe kur jemi të shoqëruar diku, përsëri ne të flasim dhe për anët pozitive, por edhe për anët negative. Ti mëshoj më shumë anëve negative që fëmija të kuptoj edhe çfarë rolin ka në ato në ecurin ose në shëndetin tonë, sepse flasim për shëndet. Pa tjetër, si duhet cilet një prind, ku duhet të drejtohet, çfarë roli luan psikologu në këtë pjesë kur vëren që fëmija ka filluar të konsumoj më shumë se ç'duhet pije alkolike, nuk duhet të shkoj fare tek pjesa e lëndëve narkotike, shpresojmë që këto të mos i ndodhin askujt, por nëse kuptojnë që her pas here me shoqërinë dhe gjatë ditës një fëmijë që ndoshta është edhe mbi 18 vjeç dhe jeton me prindrit, është student dhe jeton me prindrit, ka filluar konsumon më shumë se ç'duhet alkol. Kjo është e vërtet. Në shumicën e rasteve duhet kërkuar patjetër ndihma e profesionistit, sepse kur flasim për ndihmën e profesionistit, nuk është vetëm ndihma e psikologut. Që të flasësh për alkolin, duhen patjetër ne kemi qendra, të cilat funksionojnë mjaft mirë për t'i ardhur në ndihmë këtyre individëve të cilët kanë varësi nga alkooli, sepse nuk bëhet fjalë vetëm për moshën e adoleshencës, po bëhet fjalë edhe për të rritur, të cilët nuk arrinë ta menaxhojnë dot. Mirë po, nëse ke nevojë ti je i shoqëruar gjatë gjithë kohës me ndjenjë ankthi, me ndjenjë frike, mund të kalosh në depresion, patjetër që ne na duhet ndihma e psikologut. Por mos harojmë që kemi të nevojshëm edhe ndihmën e mjekut i cili merret pikërisht me pjesën e alkoolit. Mjek toksikolog në këtë rast. Bravo, që trupi të ketë mundësi të pastrohet si duhet. Pra duhet të ndjekim një terapi ashtu siç e ndjekim me psikologun duhet. Prandaj them që duhet të jetë një grup multidisiplinar, pra nuk mund të jetë vetëm një profesionist i fushës, sepse nëse un flas nga ana psikologjike për shqetësimet, patjetër i duhet edhe të bëj pastrimin e gjakut, pastrimin e trupit nga alkooli që mos kjo varësi mos mbetet gjatë
gjithë kohës, sepse ne dim cilat janë pasojat, dhe aq më tepër kur flasim për pasojat, ne dim që kemi rritje të rasteve të dhunës në familje, që vin pikërisht nga alkoolin në moshat madhore, flasim. A kemi mundësineve që t'u japim këtë ndim, duhet pa tjetër individi ta kërkoj pari. Pra, sa do që unë ta shty për ta quar atje, nëse ai nuk ka dëshirë, kur nuk ka për të ndodhur ajo gjë. Pra duhet edhe kur shkojmë te psikologu. Shumica e prindërve për shembull thon dua të sill pak djalin ose vajzën sepse ka këtë problem. Dakor, ti e prindi, ti e prindi dhe je i shqetësuar dhe unë e besoj këtë gjë. Por në momentin që ai nuk ka dëshirë, unë nuk mund të bashkëpunoj me të. Po sepse e bën të pamundur pacientin. Dhe është dhe jam e detyruar që mos kem rezultat në punën time. Pra unë duaj që kur të vi tek unë, ai ta ketë kuptuar dhe pse ka ardhur. Pra të vi me dëshirë, që të kemi mundësi të bashkëpunojmë të dyja palët. Pra nuk mundet vetëm puna ime dhe ai të mos të marr pjesë në këtë bashkëpunim. E njëjta gjë ndodhet edhe kur duam që të bëjmë me mjekun toksikolog. Pra edhe kur shkojmë atje, ne duhet të jemi të ndërgjeshëm që unë kam ardhur për këtë gjë. Është si puna e saj kur duam të nisim një dietë. Pra sa strikt jemi në fillim, gjithmonë jemi strikt, por nga mesi pasaj dhe nga fundi fillojmë edhe tolerojmë edhe anashkalojmë edhe këtë dietën e fortë që po mbanim. Mirë po, a kishim rezultat? Jo. Kështu që kur e nis diçka, duhet patjetër me vullnet, me dëshirë që ti të arrish. Varësia nga alkooli, unë do të thosha që është një nga fenomenet që ti e ke të vështirë për të shkëputur. Pra ti mund të hysh shumë lehtë për të bërë pjesë e varur e alkoolit, por që të dalësh nga ajo do një punë goxha të madhe. Varësia nga alkooli është ose për ta bërë pyetjen ndryshe, fillon nga një varësi nga një shkëndijë psikologjike po themi apo është nevojë trupore që ja kërkon pastaj individit për të konsumuar alkool? Shiko, të gjithë kemi zhgënjime. Pra, kur flasim për adoleshentët, nuk është se adoleshentët kanë ndonjë traumë të madhe. Por nëse flasim për trauma, mund kemi rastet kur kanë divorce në familje dhe ndonjëherë përjetimi i tyre përjetohet shumë keq, sepse prindrit harrojnë që në mes kanë fëmijën, fëmia është ai që vuan dy fishin e prindërve. Dhe ndonjëherë kjo lloj dhimbjeje e kthen fëmijën për të gjetur një qetësi pikërisht te alkooli. Por kemi rastet e shkollës, sepse ne e dim që presioni i madh i prindërve që kanë ndaj fëmijëve, dëshirat që kanë ndonjëherë të pa ezauruara te vetja, kërkojnë që të realizojnë tek fëmijët dhe ky presion psikologjik është shumë herë më i lartë nga sa duhet fëmia të përballojë, e bën që në një farë mënyre të gjejë zgjidhje dhe të ndihet rehat me këtë. Kështu që janë disa faktorë që i shtyn dhe i nxisin. Por qoftë edhe këto dashurit, lidhjet e para që kanë në moshën e adoleshencës, ndonjëherë pretendojnë që çdo gjë do të marrë fund aty nëse kjo lidhje nuk ecën më tutje, dhe pak a shumë e gjejnë përsëri veten pjesë e alkoolit ose edhe përdorimit të lëndëve narkotike. Kështu që i kemi të gjithë faktorët rreth e qark kur flasim për adoleshentët, sepse janë grup mosha më delikate, do të thosha, nëse jemi në moshë madhore, ne arrim që të menaxhojmë edhe pjesën tonë emocionale. Dim të ndajmë edhe çfarë është e mirë ose e keqe. Kurse kur bëhet fjalë për adoleshentët, kjo është shumë herë më e vështirë. Pra, për vetë faktin që ata janë në një periudhë zhvillimi ku ka të bëjë me të gjitha aspektet e zhvillimit të tyre. Pra, jo vetëm me ato që ne shohim së jashtëmi, por edhe së brendshmi, edhe qoftë edhe me aspektin psikologjik, me pjesën e shëndetit mendor. Sepse është ajo që ne gjithmonë i më shohim shumë si psikolog, një qasje që të jesh mirë fizikisht, duhet patjetër të jesh mirë dhe mendërisht. Kjo është kryesorja. Atje buron gjithçka. Sa kohë duhet i kushtoj një prind, nëna, besoj më së shumti, por edhe babai patjetër ka rol determinant në familje, një fëmije ose një adoleshenti në raport me një fëmije që është më të vogël, për shkakun nëse një nën shpenzon me djalin apo vajzën e tij deri në moshën 10-11 vjeçari disa orë në ditë, sa është koha që duhet i përkushtohet një adoleshenti dhe si është qasja që duhet ketë prindi? Duhet jetë autoritar, duhet jetë shumë tolerant, duhet jetë herë shok, herë prind? Është ndonjëherë kjo dilema që vetë vendosen prindrit dhe thonë, po unë nuk di si të sillem tani. Bëri një pyetje shumë të bukur që jo gjithmonë e dëgjoj këtë pjesën, që sa duhet jetë ose sa duhet ta kemi limitin e kohës që kalojmë në varësi të moshës së fëmijës. Unë do të thosha që ne nuk kemi orë të kalimit me fëmijën. Por unë do të thosha kemi orë cilësore të kalimit të kohës me fëmijën. Orë cilësore do të thotë që
nëse ai ka nevoj dhe kërkon dimën time, unë duhet jem në dispozicion të ti. Pra, nuk duhet të merem me diçka tjetër ndërkohë që jam duke u marrë me problemin e ti. Duhet pa tjetër që nëse është një aktivitet dhe kryet jashtë ambientit të shtëpisë, unë duhet jem në dispozicion të ti. Pra, këta aktivitet ta kryem së bashku. Nëse unë i kam premtuar që do të shkojmë të shohim një film në kinema ose një teatr, të ndjekim një çfaqe, unë nuk mund t'i them që dëgjose më doli punë, sa do ta shtym për një ditë tjetër, sepse kjo sjell edhe ato pakënaqësitë tek fëmia që ne nuk i kushtojmë vëmendje. Po kam përshtypjen ndjes që edhe e mëson fëmijën që një premtim i pambajtur nuk kushton asnjë gjë. Se janë disa parime pastaj. Mësoj me gënjeshtrën, se gjithmonë themi e zbukurova pak. Nga e mësoj gënjeshtrën themi ne. Ne ja kemi mësuar. Por jemi ne në fakt që ja servirim të parët, jemi ne prindrit që i bëjmë gabimet të parë dhe ndonjëherë themi ku gabova. Por këto janë gabimet që vijnë gradualisht, sepse ne nuk i bëjmë në mënyrë të menjëhershme. Dhe kur them kohë cilësore, thash është koha që ne i japim në dispozicion fëmijës, sepse ne mund të jemi brenda ambientit familjar, mund të qëndrojmë së bashku, por unë jam duke u marrë me pjesën time, fëmia kërkon vëmendjen time, gjë që ai nuk e ka. Dhe unë pretendoj që duke qenë në këtë ambient së bashku, ai më ka gjithkohës në dispozicion. Kjo nuk është e vërtetë. Kjo nuk është e vërtetë. Pra unë nuk i kushtoj vëmendje dhe nuk është ajo koha që fëmia pretendon që duhet ta kaloj me të. Pastaj për sa i takon modeleve, çfarë modeli duhet ne të përdorim me fëmijën tonë, unë do të thosha që është mirë të përdorim një model që ne na pëlqen gjithë ta përdorim si fjalë, si term, pjesën demokratike. Pra, t'jemi demokrat ose të kalojmë në demokraci. Po çfarë është demokracia? Demokracia nuk është të bësh çfarë të duash ti. Pra, t'hidhesh edhe tani ti je i lirë bëj çfarë të duash. Jo, jo, ky prindi duhet patjetër të vendosë disa rregulla. Pra, këto rregulla duhen zbatuar. Këto rregulla nuk janë që ti t'i thyesh kur ke ti dëshirë. Këto rregulla janë përgjegjësitë tua. Pra, këto janë gjërat e para që duhet i themi fëmijës. Por patjetër që ne do të bëjmë edhe pjesën e tolerancës. Pra, do pjesën e bashkëpunimit së bashku, që fëmia të kuptojë që unë nuk jam një prind autoritar që bëhet siç dua unë. Ti do bësh çfarë them unë, ti do bësh si dua unë. Jo. Vërtet ka rregulla, nëse unë të them që ti po mund të dalësh me shoqërinë, ke dëshirë të marrësh pjesë në këtë aktivitet, po ora e kthimit në shtëpi do të jetë kjo orë dhe ti nuk duhet ta kalosh atë. Pra këto janë disa gjëra që vendosen midis palëve ku fëmia kupton që është i lirë të bëj atë që do, por që është i detyruar të respektojë edhe limitet e vendosura nga prindi. Pra në një farë mënyre nuk mund të jesh vetëm shok i fëmijës, por duhet të bësh edhe prindin, që është shumë e rëndësishme. Kjo e para the mund të bësh prindin, pastaj ti je shoku i adoleshentit. Edhe një pyetje të fundit, duke qenë se koha ikën edhe na limiton ndonjëherë në shumë pyetje që na lindin. Kjo besoj ka lindur të gjithë prindërve, qoftë me fëmijën e parë apo me fëmijën e dytë, besoj edhe juve zonja Muça ju ka ndodhur kjo gjë. Kur prindrit nuk arrin të jenë në sinkron me njëri tjetrin, që do të thotë, baba i thotë gjithmonë po, nëna thotë gjithmonë jo, me iden për të vendosur balancën, dhe ndonjëherë futen në sherë nëna dhe baba i për hirtë fëmijës, duhet i themi po apo jo, ju si mendoni, si është më mirë që duhet jenë unë i son bashkë, kur dikush thotë jo dhe partneri tjetër duhet thotë jo? Pa tjetër. Unë do të thoshaj dëgjojnë të gjithë. Unë do të thoshaj që të gjithë prindrit duhet të kuptojnë që kur ketë bësh me edukimin e fëmijës, asnjëherë nuk duhet bëj njëri tolerantin dhe tjetri duhet bëj atë që është shumë autoritar. Nëse bëhet fjalë për një problematik të caktuar siç është alkooli, babai nuk mund të thojë që se nuk e gjeti gjë një gotë. Dhe nona të ngrej zëri me të madhe që të thoj. Duhet jena të baballar që e thonë këtë gjë. Kemi dhe nga këto raste, kemi dhe nga këto raste. Por unë e mora si shembull alkoolin me shenjë se tematikën e alkoolit, po. Por për çfarë do lloj problematike? Nëse njëri nga prindrit ka vendosur rregulla, ato rregulla nuk duhet të thyen as nga prindi tjetër. Mos harroni që fëmijët janë manipulatorët më të mëdhenj të mundshëm. Ne gjithmonë kemi preferenca ton ndaj prindrit i cili është më tolerant me neve dhe gjithmonë në këto preferenca ne patjetër që bëjmë aleanca. Dhe kur njëri prind nuk na lejon, ne i gjejmë aleancën te prindi tjetër. Po kjo sjell atë që ne i themi, keq edukim i fëmijës për sa i takon asaj që ne
kemi detyrë si prindër angazhimin ton për të rritur një fëmijë të shëndetshëm. Prandaj prindrit gjithmonë duhet jenë aleat me njëri tjetrin, jo aleat me fëmijën, sidomos në rastet kur është e nevojshme kjo aleancë tjetër patundur. Ju ka ndodhur ju vetë të ndodheni në tilla pozita? Po patjetër, sepse jo gjithmonë si ne prindërojmë. Jo gjithmonë, nëse do të flisja si profesioniste do të jepja këtë këshill, por nëse do të flisja si prind, e shoh që ndonjëherë duhet ta thyej këtë pjesën time autoritare, por megjithatë, shoh që atje ku duhet aleanca nuk më ka keq funksionuar asnjëherë dhe kjo tregon edhe mënyrën se si fëmia ditë ma kërkoi diçka dhe aq më tepër a është e drejtë për ta kërkuar atë, sepse gjithmonë pretendohet që fëmia ka gjithmonë të drejtë. Duhet të dim edhe çfarë fëmia kërkon dhe si duhet na e kërkoj. Sepse nëse më thot unë dua këtë, unë ndoshta nuk e kam mundësinë për ta bërë. Vjem në një pozitë shumë të vështirë. Atëherë çfarë do bëj unë si prind? Duhet kthej përmbys gjithçka që t'i realizoj fëmijës të gjë, jo, fëmija duhet kuptoj situatën në të cilën ndodhet, brënda familjes, duhet të kuptoj vështirësit që ka familja, duhet të kuptoj mundin që po argjojmë prindrit për miritjen e ti, sepse janë të gjithë faktorë që kanë të bëjnë me shëndetin e ti, përsa i takon miritjes, plotësimin atyre të drejtave që fëmija ka, pjesën e arsimimit, pjesën e shëndetësisë që e kemi të nevojshme. Pra, të gjitha këto janë element që fëmija duhet pa tjetër tjetë pjesë e familjes. Pra, ne nuk duhet ta mbajmë të përjashtuar, ne të jetojmë në tokë dhe fëmija të jetë në qellë, themun. Ne duhet të ecim të dy paralelisht me njëri tjetrin. Faleminderit shumë zonja Ariana Moça që ishit në studio për gjitha këshillat edhe shpresoj që ti kanë vlejtur atyre që në kanë ndjekur, së të mos ata prinder që janë her pas here, po them në konflikte në thonjza, se si duhet cilën me fëmije në raste të caktuara. Nëse bëhet fjalë për alkoolin, besoj toleranca nga të gjithë është zero. Duhet jetë zero. Faleminderit shumë. Faleminderit juve.